Nga Selia Rithemelimit, Ilir Ali Mehmeti ka denoncuar Ministrinë e Shëndetësisë për fshehje në numrit të vërtetë të vdekurve nga pandemia e COVID-19. Duke ju referuar një auditi të kontrollit të lartë të shtetit, Ali Mehmeti thekson se strukturat shëndetësore dështuan të ruajnë jetën e qytetarëve shqiptarë. U botua për llogaritje humbjeve të jetës për gjitha shtetet e botës, përfshi këtu Shqipërinë, vitet 2020 dhe 2021, pra dërmi 31 dhjetor të 2021-shit. Ndërkohë, deri në këtë datë, Ministria e Shëndetësisë deklaronte vetëm 3220 humbje jete zyrtarisht dhe pretendonte gjithashtu menaxhimin më të mirë të pandemisë në shkallë kontinentale botërore. Shifra e vërtet rezultoi dhe e keni në Lancet, 17300, pra 5.4 fish më shumë se sa shifra reale, se sa deklarimi zyrtar nga Ministria e Shëndetësisë. Ky raportim fals. Kjo gënjeshtë ishte ndër nivellet më të larta në shkallë botërore. Ndërkohë, në një tjetër denoncim të ndarë, grupimi i Rithemelimit denoncoi Ministrinë e Mbrojtjes që sipas tyre i ka dhënë miliona lek tendera një kompanie në të cilën është aksionere zëvendës ministri Alban Atole. Me 15% të aksioneve, zonja Alban Atole me detyrë shtetërore, zëvendës ministër i Arsimit dhe Sportit, që prej nëntorit 2021. Nga transakcionet e thesarit rezulton se gjatë vitit 2022-2023, Tirana 2 SHPK përfitoi në total 505.306.360 lek të vjetra të gjitha. Zëdhënësja për antikorrupsionin Genta Vangjeli kërkojnë emër të grupimit të Rithemelimit dorëheqjen e menjëhershme të zëvendës ministres Tole.